Ju jeni takuar me kandidatët gjatë kësaj fushate? Po, unë jam edhe kandidatin, dhe me thonë që është edhe zotin Beci edhe zotin Bardhi, të dy. Po, jeni sepse takuar. Kam pasët në pjesën edhe zotin Beci e kam takutës si kandidat që është për Bashkinë e Shkodrës, edhe kryetarin aktual që është për momentin zotin Sfajia, por prentime kena pas, por s'kena pas gjatë, me thonë, prej Sfajis, sepse Sfajia është në detyrë aktualist, si që dini vetë, prentime kena pas, do të kujdesna për parkimin, do të bëjmë këtë, do të bëjmë atë, por nuk është bëjmë asgjë. Pra ndoshta ata e dinë që ju nuk keni për të votuar, kështu që... I kja është qëllime, adi nuk për këtë bile, po ata shumë dëshirë që me shprej, unë kam po letër komisioneri diskriminimit, por thjesht jena lodhë me këtë pjesën, qa letra, mërë letra. Jo po gjobisim, unë nuk kam dalë me gjobit, asë bashkin, asë shtetin, asë kërkën, mu duhe më kryit drejtat tona. Mu shme interesan me gjobit këmë. Thjesht drejtat e persona me hapsit gëvizume që e në vend. Thjesht po kërkojmë asë mshirë, asë i gjatë drejtat tona që në atakojmë. Nuk këptan, nuk jena të kërku si i thohet gjana që nuk janë drejtën të ose në kompetencën tonë. A keni parë në një model si votojnë personat të tjilë jashtë vëndit? Kanë qëndrat të dedikuar, apo thjesht është infrastruktura e duhur? Infrastruktura duhur nësë bëhet fjallë normal që ata kanë përbërsi gjatë parë. Por unë, adine që më bënë përstipi, sepse një kryetar bashkijet, si cili datë që të vinë në bashkijet, dhe më thonë që të marë drejtimin e bashkijis, por nuk që, social, për mendimin tëmë, nuk kashtë sinjali mirë për atë vend që ja i marë me drejtu. Por nuk që social, një kryetar bashkijet, ose alë një deputet, sepse ju si që dinin tonë bodën, tonë Europën për parësi i nepet gjithmonë njëzve që kanë nevoja specifike. Apo e kam gabim? Sigurisht.